Ministri i punëve të jashtme të Austrisë Alexander Schallenberger deklaroi se nuk ekziston ndonjë rrugë e shkurtër për Kosovën dhe Serbinë drejt Bashkimit Evropian, duke i bërë jehon rëndësisë së vazhdimit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Teksa dhe ritheksoi mbështetjen austriake për rrugën evropiane të vendeve të rajonit Ballkanit Perëndimor. Nuk ka rrugë të shkurtër për Kosovën dhe as për Serbinë. Europa është shumë aktive në këtë çështje dhe për fatmir nuk kemi arritur në një pikë pakthim. Megjithatë ka progres, por së fundmi pam një situatë shqetësuese në veri të Kosovës, deklaroi ministri i punëve të jashtme të Austrisë në marginat e forumit të 13 të strategjisë së Bashkimit Evropian për rajonin dhe Danubin. Qeveria Austrisë prej kohësh synon të mbështesë stabilitetin dhe ekonominë e rajonit, por dhe forcimin e dialogut posaçërisht për çështjet e politikës së jashtme, deri në antarësimin e plot të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bllokun Evropian në ndritën e fshëllimit së zgjerimit. Nga 6 vendet e rajonit Ballkanit Perëndimor përveç Kosovës, të gjitha ose kanë statusin e kandidatit për antarësim të ardhshëm në klubin ekskluziv evropian, ose kanë nisur tashmë negociatat e pranimit. Kosova ka dorëzuar aplikacionin për antarësim në Bashkimin Evropian në muajin dhjetor të vitit 2022, por bloku ende nuk e ka shqyrtuar, për shkak të tensioneve në rritje Prishtinë-Beograd.